si është i një garën me serion veliaj dhe belin të Opozita është e padiskutushme, fituese, ju vetëm tjera por në shumicin të rëmuset bashkivisë Shqipërisë, sepse 4 vjetë 100% për shtetë rilindas, ju vetëm tjera, por gjithë Shqipërinë është më shumë se sa tepër për qytetarët dhe për gjëndjen në cilin ata ndodhen sotë përshkak të mungesës transparentës edhe të logarithënjësë nga të zgjedhurit të e tyre. Po si mund fitojë të fitojë Tirana kur për, si pas zgjedhive të 2021 ju do të rekuperoni të pak të në rrët 30.000 vota dhe kur partia demokratike është e përqarë dhe pjesën antitë e repartisë demokratike do të ketë kandidat alternativ. Ko, nuk, pra sa e dëmë tonë kjo gara? Nuk besoj se dikush ka i vot të e për edhe e, të qoj dëmë. Kjo është një garë shumë e qartë edhe kjo është një garë me diferencë të ndjeshme në uh, fitoren e opozitës, kjo është e pa diskutushme. Gjitha për pjeket pasaj, për të këruar, gjoja pasigurira, gjoja frikra tjere, këto të regojnë vetëm uh, panikun e një mazharanse që tjilë është vetëm në letra, në numra, por qëndjet pakicë edhe vetë brënda pakicës, sepse ta jam, rilindja është pakicë edhe vetë brënda socializve, përshka këta abuzimit të mathë që ka bërë edhe me besimin e tyre, edhe me uh, pushtetin që ata i kanë dhënë në rilindjes. jeni uh, si pak më shumë optimist, zotimeta, sepse edhe në zidhet e kaluar, kam të gjuar që keni folur që do të fitonin në 30 deputet, por në fakt Ani, dhe keni fituar. Un, nuk kam të thënë njëherë që do fitoni në 30 deputet, për arsye sepse ju e dini që uh, nuk kam qënë në e kaluara, nuk kam qënë në garë fare. Edhe më herët, nuk keni qënë fal, që në presiden, 2000... Kam qënë presidenti e Republikës, po... Ska rëndësi, edhe më herë, po, po, keni thënë do fitojnë vë po, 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 dakord, unë ato gjera i di, si që di në 2017, apo jo, që thoni të gjithë ju, që tani të ashikojë lësëjia, se sa deputet do mari, se tani sësht me pësën, se tani sësht me kështu, edhe bashk, rama, basha, të gjithë bashkë, Ilir Meta as emri se kishte në listën atje për kryeta partije, sepse ishte po, emri Petrit Vasilit, po, po ma si pash... Po ishte një po, tjetër elektoral. Po, po ishte një sistem që më vete, edhe sa mori lësia në të ko? 17 apo 19 mandat. mandate. Jo, po, mori 19 mandate i gjithë shteti kundër lësijis. Opozita, bashkë me në kryo Luzimbashe, e këshim bërë atë natën e 17 majtë bashkë, kundër lësijës, të gjithë kundër lësijës. Që ju janë landë zyren me lute, shumë knajqësi. Të lutë, nëndë më dhjetë mandate i mori lësijë atere. Tani, jemi në kushtet tjera, edhe rezultatin do të tërgojnë zjedet në 14 maj, për mua shërënësish me gjithë tërët të shkojnë dhe të votojnë, sepse askush nuk ka të drejt në qëse nuk votojnë, as t'i kërkoj logari, kretajt bashkëshis, apo këshillit, apo qeverist, edhe nuk ka më as të drejt të ankojtë nuk ka për qëtëtarit gjë më të rëndësishme sa vota. Ajo është fuqia ti, ajo është investimi ti për të artëmën e ti, është dhe ndëshkimi ti për cilin do që gënjen, që mashtron dhe që në përkëm të drejta e ti. është digniteti ti edhe duhet edhe besoj dhe, dhe të tregojnë beten qytetarët e tiranës edhe të gjithë të Shqipërisë si qëtetarë të denjë për t'i merituar këto dreta për cilë të njerëzit të kanë sakrifikuar jo pak. Zotim Eda, si e shikoni peshën e elektorat të pjesës tjetër të partiz demokratike, cilja do të kandidoj me kandidat alternativ në besojun shumicën e bashkive të vendit. Sa i prishpun kjo opozitës të uaj, koalicionit të uaj opozitaj? Një, nuk duhet të merem me këto... Uh... Kjo është një fakt, një fal, realitet. Fal, nuk duhet të vëtë merem fare me këto qështje. Qytetarët e tiranës gjithë i prisë kërkojnë ndryshim. Kjo është një e pa diskutushme edhe të gjithë do ecin në këtë rrugë, në rrugën e ndryshimit. Për pjeket të staj të për të shpikur diversione dhe idera, dera, pasigurirë atje tjerë, ato do dështojnë, si që dështojnë me shumë sukses, edhe ashtu qëjtë ropozit ti, kur u dojgjë në mandatet, që do të bënde namin, edhe që në fund fare doli me 0-0, ca përqinë, ca doli, ja. së morja si deputet. Tani, popli shlodhur me fake opozit. Do ndryshim, edhe ndryshimi po vjen, edhe pse me shumë vones dhe do tjetë i pandalshëm, i papërpallushëm, dhe më mirë se kusht do këtë endjen vetë e diram. Dhe sa bashkit do të merë një të pakte nga të kryesoret? I keni bërë këto logarit? Nuk hy fare të kë numrat, sepse... E... Nuk besoj se e nëjë sinqertë. Në qertë. që të politikanë hynë të kënumrat? nuk është qështje e numrave në këtë rast e para. E dyta, e politika nuk është aritmetik. Por është edhe fal, aritmetik. Po më falë, po më falë, më falë. Fal. Në radhë parë është frimë, është frimëzim. E politikë ku frimë është pozitive, është një interes të poplit, është një interes të qëtëtajt, është një interes të gjithëve. 22 mund bëndë 12. Dhe kur frimë është negative, 2 dhe 2 mund bëjnë dhe 0. Prandaj, unë besoj se në eshojnë, e ledzojnë dhe do t'i përgjigjemi kësaj frymet t'ja zakonshme që është për ndryshim.